Është hedhur shorti i parë nga agjencia e mbikëqyrjes policore për procesin e vettingut për drejtuesit e policisë së shtetit. Në fazën e parë janë 36 emra që pritet të nënshtrohen vettingut, jo vetëm drejtues policie, por edhe ata të gardës. Ky proces do të vijojë më pas për të gjithë drejtuesit e tjerë. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi theksoi se vettingu duhet të jetë transparent. Verifikimi do të kryhet për kriteret e pasurisë, figurës, por edhe aftësinë profesionale. Me ligjin e ri në vetting do të kalojnë vetëm drejtuesit dhe jo efektivët e thjeshtë.